Një prej atyre që ka bo votën shumicë që vota 92, ka pas probleme, ka pas dërëndësim nga nusja e fëmijut për dhunë në familje, para kohën e Hamdi, kur ka qenë Hamdiu kryetar gjykate. Dhe ajo është dërëndësu, dhe me qate, dërëndësim për dhunë familje ka në kërstu që në qëfë, se zvotën kundër e Merasonit, ne do të aktivizujmë rastin e nusës djalit për dhe që ke ushtru dhunë familje. Qa do të thotë kjo? Kush se si pas jush ka një shantazh që është bo për me drita, vendos jo vetëm tash, po drita e dorë ju ka hy, në trup gjykus edhe gjatë kohës sa zhvilluar gjykimet. E ka zvarrit sa ka mujt, sepse qëllimi i tyre ka qenë vetëm sa më shumë me zvarrit procedura dhe në fund kur kanë po që unë do flas për falsifikimin e provimit të jurisprudencës, këta e kanë pas jetike që me shpallë vendime thonë e më rasoni, po fletë një dënuar, si që thoshin, nuk e takon as kërë prokurorit shtetit, as gjyqtarve, as jurezve, nuk e takon aty në sistemi drejtësisë, me thonë vendimi që është jo i formës prerë, mu që me thonë, po fletë një dënuar, kështu thoshin, do të thonë.